Kolegji Universitar Bedër vijon të mbështesë me bursa studimi maturantët më të mirë që zgjedhin të vijojnë studimet e larta në një ndër degët e tij. Administratori Klement Nezha tregon se këtë vit akademik përfitues do të jenë 100 studentë të rinj. Bedër për këtë vit akademik do të mbështesë me bursa ekselence studentët të cilët kanë arritur rezultate të larta. Gjithashtu edhe për studentët të cilët janë në pamundësi ekonomike, Bedër nëpërmjet bursave sociale do të jetë pranë tyre. Këto bursa studimi janë përgjatë gjithë kozjatës së studimeve, që do të thotë për programet bachelor 3 vjeçare janë për 3 vite, për programin integruar në drejtësi këto janë për 5 vite, ndërkohë edhe për programet profesionale grafik dhe multimedia, këto janë për të dyja vitet e studimit. Zëvendës rektori për marrëdhëniet ndërkombëtare, William Martin, shpjegon se Kolegji Universitar Bedër, një institucion me status jo fitim prurës, ka në thelb edukimin bazuar mbi vlerat universale. Studentët që përzgjedhin Kolegjin Universitar Bedër janë të një cilësie të lartë. Ne i përgatisim për të qenë gati për tregun e punës brenda dhe jashtë vendit. Me 18 programe studimi në ciklin e parë dhe të dytë, Bedër organizohet në 6 departamente dhe një qendër kërkimore. Në kuadër të rrisive të cilat ne kemi menduar të operojmë në treg për këtë vit akademik, Bedër ofron një vizion bashkohor me një mori programesh të ciklit të parë, të dytë dhe atyre profesionale. Alternativat të cilat ne sjellim në treg janë në fushat tona aktuale me cilat ne operojmë prej 10 vitesh, që janë drejtësi, shkenca komunikimi, gju dhe letërsia angleze. Si dhe në fushat tona të reja, si që është shkenca kompjuterike, IT, graphic design, marketing dhe web development. Studentët që dëshirojnë të bëhen pjesë e Kolegjit Universitar Bedër, kanë mundësi të përzgjedhin një nga programet e tij të studimit, gjatë raundit të dytë që nisë më 19 shtator dhe vijon deri në 21 shtator.